Bashkëtetari ju një jeton në Vienë, a e pati me ngjarjen, me historinë e tresht, apo e kishte më shumë me ministren? Si e kuptuat jo? Unë e kam kuptuar që ai më tepër ka pas me ministren. Dhe besoj që postimi i tij, kinse në vitin 2000 e kanë dhunuar atë me një darsëm dy gra, dhe ato janë të lira, do të thotë është një cinizëm i cili nuk mund të arsytoj krejtësisht në atë lirinë e shprehjes. Ne si cili kemi të drejtë mi dhonë mendimet tona, por kur kemi të bëjmë raste të tilla të pedofilisë, besoj që mund të jetë eventualisht një nxitje, kështu e ka konstruktuar ministra e drejtësisë, por jo që ka bërë një veprim konkret. Ne ende nuk jem, unë spaku nuk e di, se është raportuar ky rast apo jo në policinë, policia është e jona, nuk është dikun e huja, por mendoj që këtu nuk kemi elementet veprës penale, besoj që pe përsëris vetë vetën, kemi një reagim emocional, për shkak se kemi të bëjmë me rastet të pedofilisë, dhe kjo është një çështje e cila është jashtëzakonisht shqetësuese, është tepër e ndihshme, kemi pa ditëve të kaluara edhe rastin e dhunimit të asaj 19 vjeçare, dhe besoj që kur një prind ka shku direkt tek ministra e drejtësisë të Republikës së Kosovës dhe ka deklaruar, ka thënë asaj direkt se vajza e saj ka qenë në një situatë të tentim dhunimi dhe personi është në liri. Kjo ka shqetësuar jashtë mase dhe besoj që reagimet kanë ndodhur jo për ndonjë arsye për ta dëmtuar. Zoti Gashin ndoshta cili ka ripostu pastaj faktikisht i ka kthy përgjigje ministres së drejtësisë por ironie e sarkazme, po. Por gjithë sarkazm, por nuk duhet të ketë as sarkazma të tilla sepse mund të konsiderohen si nxitje. Po pikërisht këtu duhet ndalem të marrim zoti Gashin. Marrim edhe një opinion nga profesori. Është një shqetësim i opinionit, mund të konsiderohet personalisht si nxitje dhe reagimi i ministres Haxhiu ka qenë emocional si non, si grua, ajo i ka dy vajzat veta fillimisht dhe ne para se të marrim Gashi, po, edhe janë ata fillimisht qytetarë dhe ka mekanizma të tjerë për ta luftuar këtë dukuri apo jo, profesor? Ideja është kjo, nëse shohim